Vem, problemi është tu, sepse kjo është vezë për industri. Mirë po kjo ka rendiment më të lartë se veza që përdoni ju atje në kruqe. Edhe tash Shqipëria sapet dhe shesin për vezë shumë. Më thënë që i del kosto me e lirë se vezës kuqe. Vezë në Itali, këto vezën e bardhë e përdoni për makarona, për poshë, dhe pulla e ndryshme, por këto vezën e bardhë në Itali tash e përdoni për industri. Kvalari, më njëzi, drika, ma dhita, darka, akshon, dhe nata. Pesu. Muhammed, profeti Muhammed. Allah, Muhammed. Muhammed. Kurani arabisht, kurani albanski. Kurani albanski. Arabisht, përkrim albanski. A jetë kërë nërë, arabë, shtipë, albasë. Këtë arabishtë. Dice, o sea,